E akuzon se i vodhi shumën maramendse të parave një çobani kallëzon krahun e saj të djathtë në punë. Policia vënë në prangas bardhet konflikti mes tyre. Juristja e një çobani ka kallëzuar në gjykat menaxherin e zyrës së saj ligjore, shtetasin e Çorati. Ndërmjetësia e një çobani pretendon se ai ka vjedhur 30.000 euro nga klientët. Çorati është arrestuar ndërkohë që para gjykatës ai ka mohuar akuzën duke akuzuar çobanin se e përdori atë për të fshehur paratë dhe se nuk ka kryer asnjë vjedhje. Njoftimi. Sot më datë 19/3/2022 ora 18 nga seksioni për krimin ekonomik dhe financiar u bë mundur kapja dhe ndalimi shtetasit të shpallur në kërkim. Erik Çorati, i biri Agron dhe i Almaj, i datlindjes 18/11/1989 lindur dhe banues në rrugën e Dibrës, pallati 308 Tiranë me arsim të lartë me kombësi dhe shtetësi shqiptare, me gjendje civile beqar dhe gjendje gjyqësore i vetë deklaruar i padënuar me profesion ekonomist, me numër celulari 069-99-11-12-7, identifikuar me letër njoftimin e ID-së 9-111-8050J. Ndalimi këtij shtetasi është kryer pasi është kallëzuar nga shtetasja. E bija Hysen dhe e Venjës e datlindjes 27/5/1972 lindur dhe banuese në Tiranë. Kjo shtetase në cilësinë e administratore së studios ligjore, ka bërë kallëzim penal ku ka shprehur se shtetasi Erik Çorati nëpërmjet mashtrimit dhe shpërdorimit të detyrës ka përfituar shuma të konsiderueshme monetare nga klientët të cilët paraqiteshin pranë zyrës së saj për të marrë konsulencë ligjore dhe shërbime juridike. U kryen veprimet e para hetimore, materialet i kaluan për kompetencë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës Par Tiranë për veprat penale, mashtrimi, vjedhja e kryer duke shpërdoruar detyrën, fshehja e të ardhurave, mos pagimi taksave dhe tatimeve të parashikuara nga nenet 143 fraksion 2, 135, 180 dhe 181 të Kodit Penal.